Serbia ngeci në Kosovë, sepse çdo luftëtar në Kosovë, UÇK-s, çdo fshatar që kishte një armë shtëpi atje, ishte luan 100 herë më shumë se sa një ushtar me pagesë që vinte nga Serbia. Punë të shtëpisë duhet i bëj vetë kryeministri, nuk mund të thotë aleanca kjo, duhet punë të shtëpisë. Po është krijuar një mit se Serbia është shumë e fortë ushtarakisht, por ne e pamë edhe në luftën e fundit të Kosovës në 1998-99 se me një ushtri guerrile modeste të përgatitur ushtarakisht dhe numerikisht shpeshherë nuk i bënd të balë. Pra sa është e fort sot Serbia ushtarakisht dhe çka kanë ndryshuar sot në luftrat të cilat ndodhin në përbot? Atër, ushtri... Duke morë përkrasim qoftë Ukrajinën apo edhe... Serbia pikrisht duke ditur atë gjithë që ju thatë, pra lufta do zemër. Serbia ngeci në Kosovë sepse çdo luftëtar në Kosovë, UÇK-s, çdo fshatar që kishte një armë shtëpi atje, ishte luan 100 herë më shumë se sa një ushtar me pagesë që vinte nga Serbia. Sepse ky luftonte për shtëpinë e vet, kurse ai atë kishte sjell shteti për detyrën, dhe ata e nënvlerësuan UÇK-n dhe ndodhi ajo që ndodhi. Pra Serbia pavarësisht se ka një këmbësori të zhvilluar, ka forca speciale të zhvilluara etj., e ka të qartë që në kushtet që është Kosova nuk është kaq e lehtë të zhvillosh. Po krijon avantazhin teknologjik. Pra, ta thash, sistemet raketore, satelitët, radarët, helikopterët ushtarak, avionët e nivelit lartë gjeneratës 5-shi, dhe kjo nuk është një gjë e vogël. Dhe në bazë të, prandaj thash, mendimi strategjik është shumë i rëndësishëm. Pra, Këshilli i Sigurisë Kombëtare të Kosovës që drejtohet nga presidenti, ku bën pjesë kryeministri, ministrat, komandanti i ushtrisë, shërbimi sekret dhe gjithë atje, kryetari i parlamentit dhe gjithë ata duhet mbledhet dhe thotë, ok, tani duhet të përgatisim një dokument të strategjisë kombëtare, në bashkëpunim edhe me partnerët që janë në Kosovë, që çdo bëjmë ne, shpresojmë që të mos ndodhë kur luftë, por nëse ndodhë, atëherë çdo bëhet do investosh një pjesë të rëndësishme të ekonomisë së Kosovës, ajo që është, pikërisht për mbrojtje. Ne nuk po flasim që Kosova të kthehet në një fuqi sulmuese siç po bën Serbia, por në një fuqi mbrojtëse. Lirë, kryeministri i Kosovës, Republikës Kosovës, Albin Kurti, në një televizion bosnjak më herët, pati bërë ftesë për një krimin e një koalicioni, edhe ushtarak në ndërmjet shqiptarve, bosnjakve, kroatve, që t'i bëj balë presionit të armatosis së Serbisë nga Rusia, Kina, po tashme dhe nga Franca. Sa është i mundshëm ky, sa është real ky, kur kemi një tendencë të vendeve perëndimore për afrimin e Serbisë drejt perëndimit. Para njëherë kryeministri e di se kufijtë e Kosovës janë kufijtë e NATO-s, për sa kohë është prezenca e NATO-s këtu. E dyta, kryeministri duhet kuptojë një gjë që është mandatuar për qenë kryeministri që të mos ketë atë që ndodhi në Ukrainë. Pra, punë të shtëpisë duhet i bëj vetë kryeministri, nuk mund të thotë aleanca kjo, duhet punë të shtëpisë, duhet marrë paratë buxhetit dhe t'ja japi. Jo të çojnë policët që mbrojnë Kosovën veri etj. Dhe bëjnë grevë për rrogat apo protesta. Pra, edhe populli e mirë kupton, Kosova ka një gjendje që është gati gjendje lufte, ka një gjendje sigurie të vazhdueshme se fqinjë është ky që është. Nuk kemi ndonjë armatim më të lartë ndonjëherë në historinë e Kosovës se sa ç'po bëhet tani. Po duhet shtuar, ta tha, ta kam thënë, kjo do shkojë në 10% të prodhimit përgjithshëm brutu. Duhet t'ia thotë opozitës, nuk kemi ç'a bëjmë, kjo është prioritet mbi prioritetet, është mbrojtja dhe siguria e vendit. Në këtë pikpamje duhet lexojmë edhe vizitën e ish drejtorit të CIA-s që erdhi këtu. Pra, prioriteti është siguria. Kjo bën që drejtori i CIA-s të lërë krizën e Ukrainës, që është kriza më e madhe në Evropë pas luftës së dytë botërore, krizën e lindjes mesme ku po bëhet një masakër në Gaza dhe rrezikohet një luftë e gjëra rajonale të vinë Kosovë. Pse? Sepse në Kosovë ju keni parë muajt e fundit sulm të hapur kundër AKI-s. Dhe ai gjithkohë kishte AKI-n me vetë aty, drejtorin AKI-s, për të thënë, shiko, AKI-a është zgjatimi i CIA-s këtu në territor, nuk do lejmë as rusët, as serbët, as ndonjë tjetër, sepse këtu jemi ne. Pra, mbrojtja dhe siguria është e përbashkët. Në këtë pikpamje, unë mendoj që Kosova duhet parafrojë gjithçka që ka të bëjë me NATO dhe me teknologjinë e NATO-s dhe me sistemet e NATO-s dhe me standardet e NATO-s. Nëse Kosova e bën këtë gjë, nuk ka nevojë për aleancë rajonale, se Malezia është në NATO, Kroacia është në NATO, Shqipëria është në NATO, Maqedonia është në NATO, Bullgaria është në NATO, Rumania është në NATO, Hungaria është në NATO.
Edhe ne shpresojmë që Kosova një ditë shumë shpejt. Po, edhe sikur mos e bësh, ti shko me partneritetin për paqen dhe çon adapton gjithë ato bën gjithë ato reforma 10 vjeçare të domosdoshme që forcat e tua të armatosura ti bësh gati për NATO. Dhe pse jo? Edhe krijimi i shërbimit ushtarak detyrueshëm, ndoshta 1 mujor, 2 mujor, 3 mujor për trinj, pikërisht për të bërë për të mësuar si jepet gjak, për të mësuar si fiken zjarret, për të mësuar si bëhet një intervenim për emergjencat civile, për të mësuar si reagon në rast lufte, gjitha këto gjëra, pra gjë që i bëjnë vendet